Zonja Kryemadhi, ishit me një dosje ditën e sotme. Dorzuat provat e reja apo bët rekurs? Dorzova ankimimin për sekuestrot. Banesave ku jetoj mund dhe mamaja ime bashk, që me thonë të drejtën ka një procedur shumë qesharake dhe mund them që edhe metodologia që është ndjekur ka qenë jo pa qëllim, është 10 polica tek dera shtëpisë ditën e martë që ne kishim gjyqin e apelit për të dorëzuar vendimin e gjyqit, 5 minuta para se të hynim në gjyq të apelit, që sigurisht ishte e koordinuar për të krijuar këto presionet tipike provinciale dhe bolshevike. Megjithatë, me atë çfarë pam, është me të vërtetë shumë qesharake, jo profesionale, megjithatë është një procedurë që unë jam e detyruar ta ndjek hap pas hapi për të ecur më përpara dhe për të vazhduar në të gjithë procedurat e tjera ligjore që na takojnë. A mund ta sqaroni, zonja Kryemadhi, a është nëna juaj nën hetim nga ana e prokurorisë posaçme? Po. Që kur i kanë bërë kontrollin në banesë, kjo i bie që të jetë nën hetim, pavarësisht se prokuroria ka ndjekur trike të cilat nuk e dia janë të lishme apo jo, që nuk kanë regjistruar si procedime penale në regjistër, por edhe kur është marrur në pyetje, ka qenë pa avokat, që normalisht për moshën dhe për mënyrën se si duhet kishte avokatin e saj, pavarësisht që s'ka pasur asnjë gjë as për të fshehur dhe as për të friksuar, por në momentin që i është kontrolluar banesa, si mund të marrësh ti një person në DNI pa avokat? Pra ka një sër shkelesh të cilat sigurisht që ne jo se kemi në shpresë nga gjykata apelit, se me ato çfarë pam në herën e fundit, shikojmë një presion psikologjik dhe kërcënimi haptas që bëhet nga institucioni prokurorisë ndaj gjyqtarëve të sistemit të drejtësisë. Megjithatë, këto janë procedura që ne do të ndjekim sepse sigurisht që kjo gjë do të përfundojë në Strasburg për shkeljen e të gjithë procesit, qoftë të drejtave të njeriu, qoftë të drejtave të pronës, qoftë të shumë gjërave të tjera të cilat i kanë kaluar çdo limit njerëzor. Akoma nuk është zbardhur vendimi. Zonja Kryemadhi, Partia e Lirisë ka lajmëruar që do të ketë një protestë përpara spak në datën 6 dhjetor. A do t'i bashkoheni kësaj proteste? Unë nuk merrem me politikë, unë kam filluar profesion tjetër, me sa duket, do bëhem në ndihmës avokate, se me çfarë po lexoj dhe po çfarë po shikoj, jam e bindur që të keqen e gjyqtarëve dhe të prokurorëve të plepave të Korçës Sali Berishës në 9 vjetën. Ju uroj gjithë mirat, ja kaloni mirë. Ha,